Mirë se erdhët tek mësimi 5. Më lejoni t'ju përmbledh këtë mësim. Nuk do ta haroj kurrë kur Zoti më foli seriozisht për herë të parë që të shkruaja këtë libër. Në fakt isha duke ecur me një fush golfi në orën 5 të mëngjesit dhe Zoti më tha: "Do të shkruash një libër për fronin e gjykimit." Aty mendova, ja çfarë i thash me të vërtetë. I thash: "Perëndi, me siguri un kam predikuar vetëm 20 minuta gjithsen në gjithë jetën time për fronin e gjykimit. Si mund të shkruaj një kapitull, e aq më tepër një libër të tërë?" Dhe e dini se si Zoti i përgjigjet gjërave të tilla, apo jo? Dhe aty mendova, në rregull, jam i detyruar që ta shkruaj. Dhe ja çfarë bëra? Mora çdo shkrim që mund të gjeje në Bibël për përjetësinë, shpërblimet, gjykimet dhe ndëshkimin nga 8 përkthime të ndryshme. I hodha në një blok shënimesh, ja kaq të trash. Nuk më besoi. Pasi u ula dhe meditova për një muaj të plot për ato shkrime, ja çfarë zbulova? Tek gjyqi besimtarit, ne besimtarët do të gjykohemi për dy drejtime kryesore. Dhe cilat janë dy drejtimet kryesore? Pikë së pari, përfshirja jon në ndërtimin e mbretërisë së Perëndisë. Drejtimi i dytë për të cilin do të gjykohemi është mënyra se si e ndërtojmë jetën individuale. Këtu sigurisht që përfshihet edhe jeta personale. Çfarë duhet të them me jetën tonë? Mënyra se si reagojmë ndaj fjalës së Perëndisë në jetën tonë personale. Por këtë do ta trajtojmë në mësimin e radhës. Kurse në këtë mësim dua të përqendrohemi tek përfshirja jon në ndërtimin e mbretërisë së Perëndisë. Por vini re, në këto të dyja thënie kemi fjalët ndërtim dhe ndërtojmë. Përse i kam vënë? Sepse siç thash te mësimi 4, ne në shkrim quhemi ndërtues. E mbani mend se si tek e parë Korintasve kapitulli 3, secili të ketë kujdes se si ndërton. Nëse shikoni psalmet, psalmet thonë: "Nëse Zoti nuk ndërton shtëpinë, më kot lodhen ndërtuesit." Pra që këtu kuptohet se duhet fryma e Perëndisë që të na ndihmojë për të bërë diçka që ka një vlerë të përjetshme. Ky është rasti i dur për të thënë amen. E dini, një njeri që punon 80 vite me forcat e tij, nuk mund të bëjë më shumë se dikush që punon për 5 minuta me frymën e Perëndisë. Për këtë arsye thuhet se nuk varet nga forca apo nga fuqia, por nga fryma ime. Dëgjoni, sa herë që e lexoj, edhe kur lexoj Biblën, un them, frymë e shenjtë dua të kem. Dhe kur i bëra këto mësime thash, Zot, të dua pranë meje. Un kam 30 vite që predikoj, por prap thash, Zot, më duhet ndihma jote. Më duhet fryma e shenjtë. Pra shumë e rëndësishme që ta fiksoni këtë gjë, por ka edhe një varg tjetër. Guri që ndërtuesit e hodhën poshtë, u bë guri i qoshes. Pra këtu e kuptoni se Perëndia na përngjason me ndërtuesit. Tek e parë Korintasve kapitulli 3 vargu 9. Shikojeni, është e mrekullueshme. Ne pra jemi bashkëpunëtor të Perëndisë. Ju jeni ara Perëndisë, ndërtesa e Perëndisë. Këtu kemi tre pjesë të ndryshme. Pikë së pari, ju jeni bashkëpunëtorët e Perëndisë. Vëreni më njëherë këtë se do ta trajtojmë pas pak. E dyta, ju jeni ara e Perëndisë. Dhe për këtë nuk do të flas, por kjo gjendet në libër. Dhe numri 3, ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Vini re këtë thënie. Pali tha, ju jeni ndërtesa e Perëndisë. Pra, për çfarë ndërtesë e ka fjalën ai? Unë dua t'ju bëj një lajmërim, që është një lajmërim shumë zbavitës. Jeni gati? Perëndia po ndërton për vete një banesë me porosi. Dhe ai shumë i gëzuar për këtë gjë. Mbaj mend kur unë dhe Eliza patëm privilegj të ndërtonim një shtëpi me porosi. Në vitin, në fakt, ka qenë, kur ka qenë? Aty rreth viteve 90. Liza dhe unë banonin, më duket se në atë kohë kishim Addisonin, vetëm Addisonin. Jetonim në një shtëpi të vogël e të thjeshtë. Dhe një nga ndërtuesit më të mirë të shtëpive në Orlando, Florida, që kishte marrë edhe çmimin, ishte ndikuar shumë nga libri Karemi Satanit. Ai më pa në një panajë shtëpish, sepse Lizës i pëlqen shumë të shoh shtëpi. Dhe ndërojmë. Dhe i tha, John Bevir, dëgjojmë që tha me forcë emrin tim. Karemi Satanit. Dhe unë mendova. Mirë. A i tha, duat ju ndërtoj një shtëpi si për Zotin. Një shtëpi si për Zotin? E çdo të thot kjo? A i tha, nuk do të fitoj asgjë nga puna ime. Dhe unë mendova, wow. E mbaj mend që ai erdhi pas disa ditësh në shtëpinë tonë, në shtëpinë e vogël ku ne banonim, dhe vendosi një letër të bardhë mbi tavolinë, nuk e diam kuptoni, dhe na tha, mirë, vizatoni shtëpinë e ëndrave. Dhe unë dhe Liza pam njëri tjetrin dhe menduam çfarë, sepse ishim mësuar me shtëpinë tonë. Këtë nuk mund ta ndryshojmë, atë nuk e ndryshojmë dot. Dhe i tham vërtet, por Liza ju fut punës. Dhe më lejoni t'i them, më duket se unë bëra vetëm studion dhe garazhin. Ajo i bëri gjithë të tjerat. Dhe ne pam se si ai mori këtë zhgaravinë tonë në letër, e çoi tek projektuesi dhe arkitektët dhe na e solli projektin dhe kur nisëm ta ndërtonim shtëpinë, o Zot i madh. Unë dhe Liza shkonim çdo ditë tek sheshi i ndërtimit. Ne ishim shumë të gëzuar që shihnim se si ajo që kishim ndërruar dhe hodhëm në letër u ndërtua para syve tanë. Por edhe Perëndia kështu ndihet për banesën e tij. Aq i gëzuar është edhe ai.
Ai e ka projektuar banesën e ti që nga themelimi i botës. Pra si të thuash, ai shkon çdo ditë tek sheshi i ndërtimit për ta kontrolluar, apo jo? Por Perëndia bëri diçka që unë dhe Eliza nuk e bëm, ai vuri një emër shtëpisë së tij. E keni parasysh që njerëzit ndonjëherë i vënë emra shtëpive? Si për shembull, njeriu që jeton në Washington, shtëpia e tij quhet shtëpi e bardhë. Pastaj kemi zonjën anglisë që e quan banesën e saj Buckingham. Mbas disa nuk i dini, po të shihni Nicolas Cage, ai ka një vend që e quan Fraser Park. O ja që Perëndia i vuri një emër shtëpisë së tij, cili është emri i shtëpisë së Zotit? Sion. Thoni të gjithë me mua Sion. Mirë, shikojni këtë. Aty thuhet, duke qenë se Zoti ka zgjedhur Sionin, ai e ka dashur atë për banesën e tij. Ky është vendi i imi pushimit për jetë. Këtu do të banoj sepse e kam dashur. E shikoni pasionin që ka për banesën e tij? Ai thot, e kam projektuar prej shumë kohësh këtë gjë, saqë më zipres që ta përfundoj. Tani, nëse jeni ndërtues me porosi dhe do të ndërtoni shtëpinë tuaj personale, cila është gjëja e parë nga e fillojmë? Thueni të gjithë. Themeli, po pra, shikoni se çfarë thot Isaia. Ja unë vendos si themel, thoni të gjithë themel, në Sion, banesën e ti me porosi, një gur të provuar, një kokë qosheje të çmuar, një themel të sigurt. Kush është ai? Jezusi është guri i qoshes i banesës me porosi të Perëndisë. Por mos haroni, pali i thanemi banesa. Pra nëse Jezusi është pjesë e materialeve të ndërtimit të banesës, kjo do thotë që edhe ne jemi pjesë e materialeve të ndërtimit të banesës, apo jo? Çfarë thot Bibla për këtë? Shikoni e parë Pjetrit. Duke i ofruar atij guri të gjallë, i çmuar përpara Perëndisë. Dhe ju, dhe këtu flet për ne, si gur të gjallë, ndërtoheni për të qenë një shtëpi frymërore. A nuk ju gëzon kjo gjë? Ne jemi pjesë e materialeve të ndërtimit ku ai do të banojë për jetë. Po të shihni çfarë thot Pali tek Efesianët, do ta shihni prapë. Pali tha, në të cilin të gjithë ndërtesa, ja pra e kuptuat, të ndërtuar mbi themelin e apostujve dhe të profetëve, duke qenë Jezusi guri vet i qoshes, e lidhur mirë, rritet për të qenë një tempull i shenjtë në Zotin. A nuk ju ngazëllon kjo? Mirë. Çfarë tjetër tha Pali? Jo vetëm që ne jemi materiale të ndërtimit, ai tha, por ne jemi edhe bashkë, ma thoni. Bashkëpunëtorët, apo jo? Atëherë, a mund t'ju jap një term më të kohës? Ne jemi nënkontraktorët e tij. Cilët janë nënkontraktorët? Këtu futen elektricistët, hidraulikët, punëtori i gipsit dhe i kornizave, duralumini, këta janë ata që ndërtojnë shtëpinë të vërtetë. Nëse doni të dini të vërtetën, kur Bobi ndërtoi shtëpinë tonë, ai nuk nguli asnjë gosh në shtëpinë tonë. Ai nuk vuri asnjë tull. Të gjithë nënkontraktorët e ndërtuan shtëpinë. Apo më kuptoni? Po më ndiqni? Pra kush është nën kontraktori kryesor që ndërton banesën e Perëndisë? Kush është nën kontraktori numër 1? Ky është Jezusi. E mbani mend Galatasve 4:4, Perëndia dërgoi atë në kohën e caktuar. Jezus tha, unë kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. Sa për ju është e din që kur ndërton një shtëpi është shumë e rëndësishme që nën kontraktorët të jenë planifikuar në kohën e durë. Nëse sillni atë të gipsit para elektricistit, do të keni probleme shumë të mëdha, apo jo? Por Perëndia i planifikoi me kujdes nën kontraktorët për ndërtimin e banesës së tij. Jezusi është kreu. Pra thuhet në kohën e caktuar Jezusi erdhi. A e shihni këtë gjë? Pra Jezusi tha, e kam kryer veprën, të gjithë thoni veprën. Thuajeni prap. Veprën. Dua që ta fiksoni këtë fjalë sepse është shumë e rëndësishme. E kam kryer veprën që më ke dhënë të bëj. E dini? Apostulli Paul tha të njëjtën gjë. E mbani mend që Paul i tha, a i tha e përfundova vrapimin. Mirë, po si mund të thoni, e përfundova vrapimin. E vetëm e mënyrë se si mund të thoni e përfundova vrapimin, është vetëm nëse e dini itinerarin. Dua të them, a i ka bërë ndonjëri garën nga një anë e vendit në tjetërin, dhe nëse e keni bërë, të gjithë garuesit marrin një hartë të itinerarit, dhe nëse nuk e dini itinerarin, e dini se çfarë do të ndodhë? Do të nisni vrapin dhe do të vraponi derisa të rrëzojeni në tokë, por garën nuk do ta mbaroni. Ju duhet ta dini itinerarin në mënyrë që të vraponi. Pra vetëm ja mënyrë se si mund të thosh te Pali e përfundova vrapimin, është nëse ai e dinte itinerarin. Sepse kur Jezusi thotë kam kryer veprën, e dini se çfarë bëjnë shumë njerëz ata thonë. Po, atë ka bërë Jezusi. Ai e dinte që në lindje atë që duhet të bënte. Jo, ai nuk e dinte. Ai u zhvesh nga privilegjet e tij hyjnore dhe erdhi në këtë tokë si biri i njeriu. E mbani mend se çfarë thotë Jezusi tek Gjoni kapitulli 5? Unë kërkoj vullnetin e atit që më ka dërguar. A i duhet të kërkon të ashtu si që duhet të kërkon ju dhe unë. Mirë, po ne tani, ne si kontraktor të Perëndisë. Qfar thot Biblia për këtë që? Shikoni Efesianve kapitulli 2. Sepse jemi vepra e ti e krijuar në Krishtin Jezus për... Thoni të gjithë për? Për veprat e mira. Thoni të gjithë veprat. Veprat. Për veprat e mira që Perëndia përgatiti që më parë që ne të ecim në to. Vini re që nuk thot që mund të ecim në to.
por thot që ne të ecim në to. Vini re tani që Perëndia përgatiti punën tonë si nën kontraktor që më parë. Sa ko më përpara? Ne e dim se e ka bërë të paktën para se të lindim ne, sepse shihni çfarë shkruan Davidi tek Psalmi 139 vargu 16. Davidi tha, dhe sytë tu pan masën patraj të trupit tim, shikojni këtë, dhe në librin tënd ishin caktuar ditët që ishin caktuar për mua. Pra për jetën tuaj është shkruar një libër. A e kuptoni që presidenti Obama nuk është i vetmi që ka një biografi të shkruar për jetën e tij? Edhe për jetën tënde është shkruar një libër, Jonathan. A nuk është e mrekullueshme kjo? Apo jo? Dhe Perëndia shkroi atë libër, por e ka shkruar që para se ti të lindje, por shiko se çfarë thot më poshtë, sepse është e mrekullueshme. Megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende. Shikojni të gjithë këtë shkrim nga e para, dhe sytë tu pan trajtën pa mas të trupit tim, dhe në librin tënd ishin shkruar ditët që ishin caktuar për mua, megjithëse asnjë prej tyre nuk ekzistonte ende, a kuptoni? Perëndia nëse do që të hapeshin të gjithë librat që ka shkruar për jetën tonë, dhe do të ndalonte tek një faqe të caktuar për ne të gjithë së bashku këtu. Në këtë çast dhe ju që po shikoni nga ekrani, për këtë Zoti thot, i shoh të gjitha, i kam shkruar aty të gjitha, Jonathani do të jetë atje, dini, të gjithë, Travisi do të jetë atje, Trevori do të jetë atje, apo jo, Jeffi dhe Paolo do të jenë atje, ai ka shkruar të gjitha këto gjëra, që para se ne të lindim. A nuk është kjo e mrekullueshme? Çdo çast i jetës son është shkruar që para se të niste dita e parë. Më lejoni që t'ju jap disa shkrime që e konfirmojnë këtë. Nëse mbani mend, Perëndia i tha profetit Jeremia. A i tha, unë të njëa që për para se të të kryoja në barkun e nënës tënde, para se të lindje të kam ndarë veç dhe të caktova si lajmëtarin tim në botë. Kjo gjë reflektohet sërish me fjalet e Palit, por kur i pëlqeu Perëndis që më veçoj që në bark të nënës dhe më thiri me hirin e ti, e dini? Ja cili ish problemi i madh që kam zbuluar në të gjitha udhëtimet që kam bërë dhe në të gjitha bisedat me njerëzit e kishave, në veçanti me njerëzit e biznesit, njerëzit që punojnë në botë, nënat me fëmijë të vegjël. Ekziston në kish mendësia që vetëm pastorët, mësuesit, drejtuesit e adhurimit, stafi i kishës ka një thirrje me kohë të plotë në jetën e tyre. Jo, kjo është një gënjeshtër e madhe. Nëse jeni të rilindur, por jo vetëm nëse jeni të rilindur, çdo që ne njerëzore, ne kemi thirrjen e Perëndis për jetën tonë. Dhe dini cila është kjo thirrje? Të jemi nën kontraktor që ndërtojmë banesën me porosi të Perëndis. A nuk është e mrekullueshme kjo? Pra nuk dua që të mendoni më kurrë. Unë jam nga fusha e biznesit. Jo, jo. Perëndia ka vendosur dorën e ti në jetën tënde që të ndërtoj banesën e ti me porosi, amen? A mund të thoni amen për këtë? Por tani pyetja është, Perëndia e krijoi këtë plan që para lindjes son, e shkroi në një libër për jetën tonë, qartë? Pra është një libër me titullin Alek Bevir. Dhe Perëndia tha se aty ka shkruar gjithë jetën e Alekut. Pyetja që ngrihet tani, jo vetëm për Alekun që të kuptojmë. A do të përmbushim ne atë që ai ka shkruar në librin e ti? E kuptoni? Pashikoni pak predikuesit, kjo është e maniqme. Tek predikuesit pikërisht ky varg flet për sovranitetin e Perëndis. Thoni të gjithë sovraniteti. E kuptova që tërë ato që bën Perëndia janë për jetë. Nuk mund t'ju shtohet dhe t'u heqësh asgjë. Dhe Perëndia vepron kështu me qëllim që njerëzit të kenë frikë prej tij. Çfarë po thot ai? Perëndia po thot, e kam planifikuar banesën time me porosi që nga fillimi dhe asgjë nuk do të më pengojë që të përfundoj. Banesa ime do të ndërtohet. Ky është sovraniteti. Por vargu i radhës flet për vullnetin e lirë, zgjedhjen tonë. Shikoni se çfarë thot më poshtë. Ajo që është në këtë çast, ka qenë më parë. Pra ajo që është. E mbani mend që thash që ju të gjithë që jeni ulur këtu bashkë tani, po ta hapni të gjithë librat tan me siguri do ta gjeni aty këtë, sepse ajo që është ka qenë me kohë në mendjen e Perëndis, dhe ai e shkroi në një libër. Dhe ajo që do të vi, pra e nesërmja jon, ka qenë më parë. E mbani mend kur thash që Perëndia e shkroi në një libër para se të ekzistonte edhe dita e parë? Po shikoni këtë. Dhe Perëndia heton atë që ka kaluar. Me fjalë të tjera, a e përmbushëm atë që ai kishte shkruar që të bënim në jetën tonë? Apo ndoqëm një drejtim tjetër, ndoqëm rrugën tonë. E dini çfarë më thot kjo gjë? Tek froni i gjykimit, për sa i përket thirrjeve tona, qartë? Ju lutem më dëgjoni, për sa i përket thirrjeve tona, ne nuk do të gjykohemi sipas asaj që kemi bërë, por do të gjykohemi në bazë të asaj që ishim thirrur ta bënim. A ka nevojë që ta përsërisë? A flet ti ose një njëri yt një gjuhë tjetër përveç anglishtes? A dëshiron të tjera mësime të frymëzuara nga John dhe Liza Bevir? Hyr te cloudlibrary.org, faqe për transmetim video shfalas dhe shkarkim materialesh. Për zgjidh gjuhën tënde, zgjidh materialin e dëshiruar nga biblioteka e madhe, libra elektronik, video mesazhet, libra dhe mësime audio, programe televizive, bibla dhe të tjera.
Për më tepër kliko te cloudlibrary.org. A duhet jo përsërisht? Për sa i përket thirrjes sonë në gjyq, e kam fjalën për gjyqin e besimtarit. Ne nuk do të gjykohemi bazuar tek ajo që bëm, do të gjykohemi bazuar tek ajo që ishim thirrur të bënim. Më lejoni që t'jap një shembull. Ju mund të shihni Jezusin të bëjë diçka të tillë tek gjyqi i tij. Ai mund të thojë: Ungjëlltari Anderson, dil përpara të lutem dhe jep llogari për punën tënde. Mund të shihni një burrë që afrohet dhe shikon sa ndej këndej, është pak i ndrojtur, pak i tronditur dhe thotë: Ungjëlltari Anderson. Mos e ke fjalën për llogaritarin Anderson. Jezus, unë isha llogaritar. Isha njerëz që punonin për firmën time. Në fakt ne kemi ndihmuar disa kisha me mbajtjen e llogarive. Ungjëlltari Anderson. Ku janë 366.178.000 shpirtrat që të thira ti fitoje për mua nazi? Ku janë ata birë? Por, unë nuk kam qënë kur nazi, Jezus. Unë kam punuar llogaritar, a di? Ne në fakt ndihmuam një kishë si pjesë e punës sonë nazi. Gjithçka e bërë përsa i përket thirrjes së ti do të digjet. Por mund të keni edhe këtë situatë. Jeni gati? Agenti imobiliar Jones. Dil përpara të lutem dhe jep llogari për punën tënde. Shikon të afrohet një burrë me sa duket i tronditur, shumë i tronditur, i ndrojtur, shikon sa ndej këndej dhe mendon, mos e kam ndonjë tjetër? Dhe ai thot: Agenti imobiliar Jones, jep llogari për punën tënde. Ai thot: E ka fjalën për pastorin Jones? Unë kam qenë pastori 800 njerëzve. Unë e kam bërë 30 vite këtë punë. Të thira që të punoje si agent imobiliar dhe të ndriçoje si një dritë e fortë në tregun e punës. Nëse do ta kishe bërë këtë gjë, dy nga agentët që do të punonin për ty në kompaninë tënde, ato do të kishin ndikuar në disa njerëz të cilët do të kishin ndikuar në fund tek 1.978.776 njerëz. Po për shkak se nuk e bëre këtë gjë, u detyrova që të marr dikë tjetër për ta bërë. Dhe përveç kësaj, doja që të ishe ndihmësi kryesor në këtë kishë me 1000 antar nga ana tjetër e qytetit ku ti hape kishën tënde. Po ta kisha bërë këtë gjë për 12.678 shpirtra që do të ishin ndikuar për sa kishe për përjetësinë, ti do të kishe marrë meritat e plota për këtë gjë. Por tani gjithçka që lidhet me thirrjen tënde do të digjet. Për këtë arsye u them vazhdimisht antarëve të skuadrës sonë, edhe dikur u thosha më shumë. Daryl Emmanuel, Vic Emmanuel, çdo shpirt që unë dhe Eliza prekim, çdo shpirt që Addisoni prek, çdo shpirt që Meti prek, çdo shpirt që ne ndikojmë, për çdo shpirt edhe ju merrni meritat e plota për të sikur ishit bashkë me ne në atë fushë. Prandaj shumë e rëndësishme që të jeni në vendin që ju ka thirrur Perëndia. Por nëse po mundoheni që të hapni kishën tuaj, të bëni punën tuaj kur Perëndia mund t'ju ketë thirrur në një vend tjetër, jo të shërbeni aty në kishë. E kuptoni çfarë dua të them? Ju mund të keni këtë situatë. Motra Jones, dil përpara dhe jep llogari për punën tënde dhe vjen një grua dhe thot: Dëgjoj Jezus, unë u futa në grupin e grave dhe shkrova një libër dhe organizova disa konferenca për gratë, ku janë 3 fëmijët që të thirrja të rrisje. Ti arrite të futeshe në qarkun e folzve dhe i le pasdore fëmijët. Po ti kishe rritur siç të thira unë të bëje, për të gjithë 5.178.776 shpirtrat që ata do të ndikonin për përjetësinë, ti do të kishe marrë meritën, por tani gjithçka që bëre do të digjet. Ne nuk do të gjykohemi sipas asaj që bëm. Do të gjykohemi në dritën e asaj që ishim thirrur të bënim. Unë kam shumë histori që mund t'ju atërgoj për këtë. Mendoj se një nga më të famshmet që ndikoj shumë tek unë dhe më hapi sytë është e një miku tim shumë të ngushtë që është pastor e një kishe në Karolinën e Veriut. Ata kanë rreth 4000 veta në kishën e tyre dhe ne jemi miq shumë të ngushtë. Për një periudhë para shumë vitesh ishte pjesë e bordit tonë dhe ai më mori një herë dhe më tha: "John, dëgjoj pak se çfarë më ndodhi para disa netësh në kishë." I thash: "Patjetër, çfarë ndodhi?" Ai tha: "Kemi një zotëri që ka 6 muaj që vjen në kishën time." Ai tha: "Është një njerëz që bie në sy, vishet me veshje shumë të mira, ka flokë të bardhë të thinjur dhe vura re që gjatë shërbesës tonë, sepse kjo kishë është e mrekullueshme, kanë predikuar atje, shpëtojnë 100 njerëz çdo javë, 100 deri 120 njerëz shpëtojnë çdo javë." Por ai tha: "Ishte njerëz që shpëtohen dhe unë shoh që i rrjedhin lot mbi faqe." Por e di çfarë më tha John? E ndjej që nuk janë lot gëzimi, e ndjej që janë lot dhimbje. Ai më tha: "Për fryma e shenjtë më ndaloj." Unë doja të shkoja të flisja dhe ai më tha: "Mos fol me të." Ai tha: "Pas 6 muajsh në shërbesën e mesit të javës të mërkurën, ky zotri u afrua tek një nga ndihmës pastorët e mi dhe i tha: Në vitin dhe i tha një vit, më duket se ishte viti 1980. Zoti më kishte folur në lutje që të hapja një kishë në këtë qytet në Karolinën e Veriut, në Fayetteville. Dhe ai tha: "Unë shkova, në fakt pash një ëndër për këtë gjë. Dhe pash godinën e kishës që duhet të ndërtoja." Dhe ai tha: "Ishte aq reale për mua, sa që shkova tek një arkitekt dhe i thash: A mund të më bësh një skicë të kësaj ndërtese?" Ai tha: "E nisa kishën dhe hasa shumë kundërshti, dhe më në fund e mbylla fare. Nuk po shkoja gjikundi, dhe mos harroni, kur Perëndia ju thotë që të bëni diçka, po të shihni palin, dy herë u mundua që të shkonte në dy vende të ndryshme.
dhe pastaj pa ëndrrën e burrit nga Maqedonia. Nëse e mbani mend personi i parë për të cilin u lut në Maqedoni kur ju bind Perëndisë, ai arrestohet për këtë dhe futet në burg. Dhe aty në burg kur po lavdëronte Zotin, dyert e burgut u hapën. Vetëm sepse është e vështirë kur Perëndia ju thotë të bëni diçka, kjo nuk do të thotë se nuk vjen nga Zoti. Dhe ai tha: "Hasa vështirësi dhe dini çfarë?" E mbylla kishën dhe tha: "Nisa të udhtoja dhe të predikoja." Kjo gjë zgjati për disa vite, por më pas ju futa botës së biznesit. Ai tha: "Më pas ai nisi të hapte një vizatim. Ky vizatim këtu është një skicë që bëri artisti i ëndrrës që pash në vitet 1980. Dhe ai hapi atë dhe ishte e njëjta godinë që kishte ndërtuar pastor Ali. Ai tha: "Unë besoj me të vërtetë se isha personi i parë që zgjodhi Zoti për të ndërtuar këtë kishë." Po predikoja për këtë në një konferencë dhe menaxheri i zyrës sonë ishte në një konferencë dhe ishte një konferencë shumë e madhe. Ishin mbledhur rreth 20,000 veta dhe mbaj mend ai erdhi dhe më tha diçka. Ai tha: "Erdhi një pastor tek unë në fund, unë kisha predikuar këtë mesazh." Dhe pastori ishte pak i mërzitur dhe pastori më tha: "Me siguri ai nuk e beson atë që predikoj sot." Dhe menaxheri i zyrës sime i tha: "Po, e beson, sigurisht që e beson." "Jo, nuk ka mundësi që ai ta besoj atë." Ai ja ktheu: "Absolutisht." Ai tha: "Po ti, pse je kaq i shqetësuar?" Dhe pastori i pa dhe i tha: "Kur isha ende i ri, Perëndia më kishte folur në zemër dhe më bëri thirrje që të shërbeja në Filipinë. Por unë kisha ndërtuar këtë kishë dhe e drejtova për 30 vite. E dini se çfarë bëri menaxheri i zyrësime? Gjë shumë e zgjuar." Ai tha: "Çfarë do të bësh lidhur me këtë?" Një vit më pas morëm lajme që ky pastor ja kishte lënë kishën e tij zvendësit të tij. Pra zvendësit të tij. Dhe tani ishte në Filipinë ku shërbente dhe po kalonte shumë mirë atje. Unë mendoj se kjo e radhës është një nga historitë më të mira që ilustron vërtet se ne të gjithë jemi thirrur që të ndërtojmë mbretërinë e Perëndisë në mënyra tona unike. Vitin e kaluar më kërkuan që të shkoja për darkë me forca speciale. Dhe aty ishte një instruktor i forcave speciale. Ai ka 17 vite që punon me ata. Dhe unë kam shumë respekt për forcat speciale SEAL. Mbaj mend që u ulëm dhe se kisha kuptuar se ai donte shumë që të fliste me mua. Atëherë unë e pyeta cila ishte historia jote. Dhe kështu ai u hap dhe nisi të më tregonte historinë e tij. Dhe unë nuk ushdova nga historia këtij njeriu për 2 orë. Nuk i thash asnjë fjalë, por ai më tregoi se ai kishte qenë në Universitetin Biblik për 2 vite dhe pastaj ishte në vitin e 3 të programit të praktikës dhe akuzuan se kishte patur marrëdhënie me një vajzë të kishës. Ai më tha: "John, nuk e kisha bërë, po ai më tha, mi hoqën kredencialet dhe më zbuan a kisha." Ai tha: "Unë mba 3 vitet e jetës ime. Isha i shkatëruar. Marrëdhënia ime me Zotin nuk ishte më e ngushtë, por ai tha, u bë më e ngushtë sepse unë ju afrova më tepër." Dhe ai tha: "Kur ju afrova Zotit, ai më foli dhe më tha, nuk të kam thirrur për shërbim, të kam thirrur në ushtri." Ai tha: "Atëherë shkova në marinë. Në fillim shkoj në ushtri, shkoj tek forcat ajrore, tek marinësat dhe më pas tek forcat detare. Ishte ajo e fundit." Më tha John, tek të tjerat nuk pata rast. Ai tha, ai i marinës e patë gjithë listën dhe më tha, s'ka gjë. Nga që ngulmova, oficeri i rekrutimit nxjerr një listë tjetër dhe nisi të lexoj gjithë këto specialitete dhe arriti tek fjala SEAL. Dhe ai thot, ja, këtë duhet të bëj unë. Dhe ai tha se fryma e Zotit lëvizi brenda tij. Këtë duhet të bëj unë. Ai tha, jo, çdo këtë punë, sepse vetëm 0.01% e djemve ja dalin ban. Të gjithë në këtë zyrë kanë lënë programin e forcave speciale. Ai tha, nuk më intereson. Këtë duhet të bëj. Ai që nuk dinte oficeri ishte se ky nuk dinte të notonte. Kuptoni? Dhe për t'i bërë gjërat më të vështira, në fëmijërinë e tij ai kishte bërë disa operacione sepse e kishte shumë të ngushtë kanalin e veshit dhe i kishin futur tuba në vesh. Dhe prandaj nëse uji i prekte sado pak veshin, ai kishte dhimbje të tmerrshme. Dhe ai tha, "John, unë u luta dhe mësova vetë si të notoj me dhimbje të tmerrshme." Dhe në fund pas shumë muajsh me lutje, u zhyta deri në disa metra pa dhimbje, 1.5 metra pa dhimbje. Krejt papritur e kuptova se veshët e mi ishin shëruar plotësisht. 3 herë më pak e përfundoi programin. Dhe të treja herët e ndryshme ndodhi një fatkeqësi. E kam fjalën për fatkeqësinë e pabesueshme. Ai ka vite me forca speciale dhe nisi të më tregonte disa nga historitë. Për shembull, kur telefoni i tij i fikur dhe që nuk kishte një numër të programuar, kishte automatikisht marr prindrit e tij kur ata ishin në një studim biblik dhe nisën të luteshin teksa dëgjuan të shtënë armës gjatë një misioni të tij. Ai nisi të më tregonte histori që më ngritën qimet e krahut përpjet. Dhe në fund të darkës e pash atë dhe i thash: "Unë sot isha në praninë e një njeriu të Perëndisë." "E pra, Brandon, ai nuk predikonte si ti dhe unë. E dini, ai nuk bën këtë gjë. Pastor Mark, ai nuk predikon si ti dhe unë. Por e dini çfarë? Ai është një nga burrat më të mëdhenj të Perëndisë në të cilin kam patur ndonjëherë privilegjin të kaloj kohë. Ai është në vendin e tij si nën kontraktues dhe ndërton banesën me porositë të Perëndisë." A mund të thoni amen për këtë? "E po. Në më shumë se 20 vite udhëtimesh, më duhet ta them këtë gjë. Në fakt, kanë qenë 25 vite.
Un kam par pastor kryesor që e kuptova në zemër se duhet ishin zvendës pastor. Kam par biznesmen dhe kam kuptuar se duhet ishin në shërbim. Kam par pastor që e kanë kuptuar se duhet të punonin jashtë kishe. Në fakt pash një pastor dhe i thash atij pastori, ti nuk e thirrur për shërbim. Unë besoj me bindje që Perëndia të ka thirrur të punosh në botë. E dini që ai pastor më telefonoi pas një viti dhe më tha, nuk punoj më në një kishë, por punoj në botë dhe po kaloj shumë mirë në jetën e tyre, sepse ne u bëjmë presion njerëzve. Mbaj mend një herë mora në telefon njërin dhe ai kishte një kompani me kamion. Ai jepte miliona të tëra për mbretërinë, por e ndjeu se nuk po i shërbente Perëndis aq mirë sa duhej dhe e shiti kompaninë e kamionëve. Hapi një kishë dhe që atëherë nuk kam dëgjuar më për të. Dhe kanë kaluar 20 vite, e dini? Unë dua të sigurohem që të gjithë e dinë që Perëndia ka një thirrje të veçantë në jetën tonë. E dini? Kur vjen elektricisti, ai nuk sheh tablon e përgjithshme, por më lejoni t'ju themi gjë. Ai është pjesa kyçe për të sjellë korrent në atë shtëpi. Zoti na ka thirrur të gjithëve që ta bëjmë këtë gjë. Por e dini çfarë më manit vërtet? Për këtë banesë me porosi që po bën Zoti. E dini çfarë thot Bibla? Bibla thot se kombet do të vinë në këtë banesë dhe do ta shohin. Po, kombet do të vinë dhe do ta adhurojnë Zotin në tokën e re dhe në qiellin e ri. E dini cila është gjëja e manitshme? Pjesa ku do të tregojmë atë pjesë të ndërtimit që kemi bërë ne. Imagjinoni hidraulikun për shembull që punoi e ndërtoi krahun perëndimor të shtëpisë së bardhë. E imagjinoni se sa i lumtur ndihet ai kur i biri kthehet në shtëpi dhe i thot: "Baba, baba, ne do të shkojmë për një ekskursion tek shtëpia e bardhë. A do të shoqëroj edhe unë?" Imagjinoni se sa kënaqet i biri kur të gjithë fëmijët thonë: "Ai bëri punimet hidraulike të shtëpisë së bardhë." Sa më madhe do të jetë kjo gjë në banesën me porositë të Perëndisë, sepse më lejoni t'ju them diçka. Një ditë shtëpia e bardhë do të shëmbet. Një ditë shtëpia ime do të shëmbet, shtëpia juaj do të shëmbet, sepse sipas Biblës, e gjithë toka do të pastrohet nga zjarri dhe Perëndia do të vendosë një tokë të re dhe një qiell të ri. Dhe ky qytet, kjo ndërtesë për të cilin punoni do të zhduket. Për këtë arsye Jezusi thotë: "Mos punoni për atë që zhduket, por punoni për atë që do të qëndrojë në jetën e përjetshme." Ne do të mund t'ju tregojmë të gjithë këtyre kombeve. Travis, do t'ju mund t'ju thuash: "Shikoni, ja ku është pjesa ime që kam bërë në këtë ndërtesë. Në fakt banesa e tij është një qytet, por kjo është pjesa që kam ndërtuar unë në këtë qytet." Apo e kuptoni? Shumë mirë. Thuajeni së bashku: "Ne jemi nën kontraktor që ndërtojmë banesën me porosi të Perëndisë." Shihemi në emisionin e ardhshëm. E pra, me siguri ju po mendoni pas këtij mësimi, nga ta di unë se cila është thirrja ime. Ja se çfarë duhet të bëni. Hebrejve 11:6 thotë se Perëndia i shpërblen ata që e kërkojnë atë me besim plot zell. Nuk thotë se Perëndia i shpërblen ata që e kërkojnë me raste me dyshim dhe habi. Ja cili është hapi që duhet të hidhni? Ta kërkoni me zell Zotin me besim. Gjëja e dytë, Psalmi 92 thotë se ata që janë mbjellë në shtëpinë e Perëndis do të lulëzojnë. E dini? Po të mbjellni një farë molle, nuk do t'ju mbijë një pemë pjeshke. Nëse jeni mbjellë në një kishë lokale, do të lulëzoni e do të bëni si çdo Perëndia që të jeni. Dhe tani vjen e treta. Mos u pengoni nga marrëdhëniet, siguria apo parat. Ato do t'a mbysin atë që Perëndia ju ka krijuar të bëni. Ju inkurajoj. Kërkojeni Perëndin me zell. Siguroni që jeni mbjell në kishën tuaj lokale dhe kushtojuni asaj. Dhe shikoni se si jeta juaj lulëzon dhe jep frytin për të cilin jeni krijuar të jeni dhe ta keni.